Mirëmëngjes të gjithëve. Mirë se erdhët. Si ja ku jemi bashk, ka nisur Vila 24. T'ju uroj të gjithëve një muaj të mbar, meqense jemi në datën 1 mars, mbyllim javën dhe nisim muajin së bashku. Edhe sot do të jemi deri rreth orës 11, jemi në një transmetim të drejtpërdrejt nga News 24. E meqense jemi në fillim të një muaji, ajo që të gjithë duam të dim, të gjithë. Ata që janë supersticioz dhe kanë dëshirë të marrin disa informacione kështu se çfarë na pret në vazhdim të këtij muaji, gjithmonë referuar astrologjisë, ndikimeve të planeteve. Ndaj, unë do të doja që ta dëgjonim së bashku në një lidhje Skype me Denisa Shyle, e cila është astrologja jonë e dashur që na vjen zakonisht të enjteve, por meqenëse ne duhet ta nisnim muajin së bashku, e spostuam një ditë, ju lam edhe juve pak në pritje, po do marrim më shumë informacione se sa thjesht një situatë aktuale planetesh. Denisa, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Anila. Si je? Si filloi muaji për ju? Mirë, në fakt, kështu si e vështirë të kuptosh që kemi lënë një muaj, po fillojmë një muaj. Kjo dhe për shkak se të paktën në Shqipëri shkurti ka qenë goxha i ngrohtë dhe na është dukur sikur pranvera po vinte, edhe nuk është se na ka munguar shumë dielli apo temperaturat e ngrohta. Po jemi në pranverë zyrtarisht, kështu që është një vërtetë. Kam qenë lulet nga të gjitha anët. Tani ne mirë, domethënë, me këtë përshkrimin që unë bëra. Tani na thuaj ti si jemi ne. Faktikisht edhe Marsi po ka shumë një lloj dekalosimi 10 ditë që parë përsa i përket kohës temperaturave, por duke filluar nga 10 ditë që dytë, mesi i muajit, mund të kem rënje temperaturash. Problemi më i madh faktikisht për Marsin do të jetë më tepër gjendja shëndetësore, mund të kemi shumë epidemi, të cilat do të përhapen nga ari, prandaj këshilloj të gjithëve që të marrin masa dhe të kujdesen për shëndetin e tyre dhe për të rritur imunitetin sidomos. Ka filluar faktikisht lajmet për përhapjen e sëmundjeve të ndryshme gjithse, por këto do të shtohen më tepër, sidomos nga mesi i muajit, siç e thash edhe më parë. Dhe ditët e para jemi pak a shumë rehat, domethënë, kështu që ti përdorin mirë. Ditë jemi të shëndetshëm, ha. Jemi 10 ditë e parë jemi akoma mirë, domethënë ndërkohë që 10 ditë që dytë për sa i përket shëndetit mund të jemi pak të më të ngarkuar. Ajo çfarë do të ketë rëndësi pjesën e dytë të muajit, duke filluar që nga data 13-14 pak a shumë, do të jenë rikthimet e lidhjeve të vjetra ose të ish partnerëve tan, do të fillojmë që të vëmë re shumë domethënë rikthime në këtë pikë. Ju këshilloj të gjithëve që të mendohen mirë, domethënë sepse jo të gjitha rikthimet do të jenë është shëndetshme. Prandaj duhet të bëjmë kujdesemi edhe të përzgjedhim mirë persona që do rikthehen jetën tonë. Të mundojmë të kujtojmë arsyet që jemi ndarë si fillim dhe pasaj të marrim masa. Mos përsërisim të njëjtat gabime, kështu? Tani si mendon, ti nisim shenjat një nga një? Po, po i nisim, duke filluar nga dashi pjesën e parë të muajit do të jetë pakës më i mbyllur në vetvete, mund të jetë pakës i lodhur, sidomos për sa i përket anës shëndetësore, dashi mund të jetë një nga shenjat më të prekura. Sidomos, domethënë pjesën 15 ditëshën e parë le të themi, do të jetë vërtet më pak më ngarkuar për sa i përket anës së shëndetësore, jo vetëm fizike, por do të ketë edhe një lodhje psikologjike. Mund të ketë shumë ngarkesë edhe për sa i përket familjes së tij, kjo do të ndikojë siç e thash edhe nga lodhja anës psikologjike. Pjesa e dytë e muajit, ajo çfarë do të ketë më tepër dashur, do të fillojë që të rigjenerohet më mirë të them, sidomos duke filluar që nga mesi i muajit ose 10 ditëshë dytë më mirë të themi. Edhe pse rreth ato mund ato sëmundje mund të vazhdojnë, por që se dashi do i kaloj pjesën e parë, pjesën e dytë do të jetë pjesë, themi, dy javë java e dytë, do të fillojë që të ketë një rigjenerim përsa i përket shëndetit dhe do të fillojë që të mbledhë energjinë e tij dhe me kalimin e diellit në shenjën e tij në datën 20 mars, atëherë kjo energji do të fillojë të shtohet akoma edhe më tepër. Përsa i përket demit, ndryshimet më të mëdha që do të ketë përsa i përket anësit i shoqërore, mund të ketë një spastrim përsa i përket shoqërisë së tij, ose rigjenerime për rikthimin e shoqërisë së vjetër, edhe kjo është një nga temat e cila do të jetë shumë i prekur, ndërkohë që pjesën e dytë të muajit, demi do këshilloj vërtet që të kujdesen shumë për shëndetin e tyre, sepse do të jetë një nga shenjat më të prekura përsa i përket shëndetit. Nga ana tjetër, mund të ndryshojnë rutinën e tyre, mund të bëjnë situash një rutinë më të shëndetshme. Në këtë pikë, domethënë nëse janë praktik, tregojnë praktik, mund të ndodhi komplet e kundërta, pra mund të jenë më të shëndetshëm se edhe shenjat e tjera. Gjithsesi, ajo që këshilloj është të jenë më të kujdesshëm në këtë pikë, përsa i përket shëndetit të tyre.
Binjakët, ajo çfarë do të ndikojë më tepër kar binjakët, dhe që do të jemi më tepër fatmëmer të themi, por binjakët do të jetë karriera e tyre, do të kenë ndryshime shumë të mëdha, por këto ndryshime do të fillojnë të vijnë më tepër pjesën e dytë të muajit, duke filluar që nga data 15 mars. Pjesën e parë të muajit, si thua, do të hedhin ato themelet, ndërkohë që pjesën e dytë do fillojnë të marrin rezultatet. Pjesën e dytë të muajit në të njëjtën kohë, edhe këta do të fillojnë që të kenë zhvillime përse për shoqërisë së tyre dhe duke qenë se pjesa e parë e muajit do të merret më tepër me karrierën, pjesën e dytë të muajit mund të fillojnë që të shkojnë mbrapa ëndrave të tyre ose të kalojnë më tepër kohë cilësore me shoqërinë e tyre. Për gaforet, pjesa e parë e muajit në përgjithësi do të jetë e ngarkuar me çështje për sa i përket edukimit të saj, mund të planifikojë udhëtime brenda dhe jashtë shtetit, por më tepër jashtë shtetit, mund të ketë probleme me vizat ose mund të ketë vonesa në lidhje me këto pika, por që këto do të zgjidhen pas datës 10, do të fillojnë që të rehatohen përse përket kësaj pike. Gjatë që do të thoja për gaforet, ajo çfarë këshilloj më tepër është që të jenë të kujdesshëm për sa i përket marrëdhënieve me personat që kanë jashtë shtetit, mund të jetë familja e tyre, mund të jetë njerëz të huaj, sepse këto janë si thua kontakte të cilat do t'ju nevojiten shumë edhe pjesën e dytë të muajit, duke qenë se do të merren më tepër me karrierën e tyre. Dhe në përgjithësi gaforet, karriera e tyre do të jetë shumë në po do të jetë shumë do të ketë shumë zhvillime, do të ketë shumë ndikime përse për këtë pjesës së dytë të muajit, por që ajo që do të ketë më tepër rëndësi është mund të kenë zhvillime për sa e përket marrëdhënieve që kanë jashtë shtetit, prandaj siç e thash edhe më parë, marrëdhënie që mund të kenë situash kleçka pjesën e parë të muajit, do t'ju duhen pjesën e dytë, pra për të zhvilluar karrierën e tyre në karrierë. E kuptoj. Të punojnë në pjesë. Okej, Luanet. Po, Luanin. Luanin, pjesë e parë e muajt mund të meren me borxhe, mund të meren me pronat të përbashkëta, këta, ose mund të meren edhe me darit e pronave, mund të marrin borxhet të cilat mund t'i kenë përpara. Pjesa e parë e muajit për Luanën mund të jetë si thua pak a shumë një sfidë për sa përket ansat e materiale dhe pronave të përbashkëta, ansat materiale të përbashkët, ndërkohë që pjesa e dytë është çfarë do të këshillojmë më tepër është të kemë më tepër kujdes për sa përket ansat e tyre marrëdhënies të tyre që kanë me partnerët. Sidomos brenda martesës, kanë faktikisht një periudhë të gjatë luanë të cilët merren me partnerët e tyre, mund të kenë probleme ose mund të ketë mosmarrveshje. Por që pjesën e dytë kjo do të jetë shumë më tepër pozitive dhe mund të kalojë edhe në, domethënë, nëse kujdesen më tepër për partnerët e tyre, për lidhjen e tyre, mund të kalojë në një periudhë shumë herë më tepër romantike, që do t'i bëjë mirë edhe për pjesën tjetër të vitit, si thua. Ndërkohë që Virgjëresha, ajo çfarë do të bëjë Virgjëresha në përgjithësi, pjesën e parë të muajit do të jenë edhe këta me partnerët e tyre, por që ka një periudhë shumë të gjatë faktik Virgjëresha që lidhjet e tyre janë në ndryshim sipër, sidomos duke filluar që nga mesi i shkurtit kanë filluar dhe merren shumë me lidhjet e tyre. Shumica e virgjëreshave këto ndryshime kanë qenë pozitive, ndërkohë që gjatë marsit për virgjëreshat të cilat nuk kanë lidhje, do të vënë re që do të fillojnë lidhje të reja ose lidhjet aktuale do të jenë edhe më tepër pozitive. Virgjëresha është një nga shenjat të cilat do ndikohet më tepër pozitivisht për sa i përket muajit mars, por që këta ju këshilloj që të jenë shumë të kujdesshëm për sa i përket ansat e materiale, sepse rutina e tyre e përditshme mund të ndikojë të bëjnë harxime më tepër se çfarë mund të kenë llogarit ose se çfarë kanë, gjë që mund të sjellë probleme në fund të muajit. Për peshore, ajo çfarë do të thotë është pjesa e parë e muajit, duhet të kemi vërtet shumë kujdes për shëndetin e tyre. Peshore është një nga shenjat më të prekura për sa i përket shëndetit, prandaj këshilloj shumë që të kujdesen, duke qenë se edhe peshore në të njëjtën kohë ka ndikohet shumë edhe nga për sa i përket frymarrjes së tyre dhe mund të ndikohet edhe për sa i përket mushkërive të tyre dhe duke qenë se bakteritë dhe viruset që ekzistojnë aktualisht ndikojnë shumë mushkërit, këshilloj që të jenë vërtet shumë të kujdesshëm. Pjesën e dytë të muajit ata do të merren më tepër edhe këta me partnerët e tyre, mund të kenë zhvillime për sa i përket të ardhurave materiale, por ato që janë pronë të përbashkëta, sidomos peshorja vetë mund të kenë rikthime shumë të mëdha nga ish partnerët e tyre, mund të ngatrohet mendja shumë. Prandaj, vërtet që peshorve këshilloj që të marrin vendime shumë të shtruar, edhe të mendoj vërtet shumë. Ti analizojmë mirë, do më thamë. Ti analizojmë vërtet shumë mirë. Akrepi.
akrepi do të ketë fillime, ose më themi zhvillime në jetën e tyre sentimentale, mund të kenë lidhje të reja, mund të kenë lidhjet aktuale, mund të kalojnë një fazë vërtet shumë romantike, shumë pozitive, kurse për lidhjet të cilat, si thoshe, kanë humbur atë shkëndijen ose ndjenjat, ato mund të fillojnë një rikthim, si të thuash, të gjithë kësaj anës së tyre pozitive, mund të kenë edhe probleme për personat të cilat kanë, ju më mërë të themë për zhvillime në lidhje me fëmijët e tyre, për ata që janë me fëmijë, ose për akrepët të cilët nuk kanë fëmijë, mund të vendosin që gjithë këti muaj, të vendosin për të bërë fëmijë. Okay. Për shigjetarin, ajo shfarë du të këshëlloj më tepër është të kujdesen shumë për familjet e tyre, sepse pjesa e pare e muajt, ajo shfarë du të prejkë më tepër do të jetë familja, mund të jenë ndihmë pak të lodhur, ndërkohë që gjitha shenja, si që thash, du të prejkë nga në shëndete, për shigjetarin, atë ku do të prejkë më tepër, mund të jetë shëndeti brënda për brënda familjes. Në mos përsa i përket shëndetit të nënave të tyre, ju këshëlloj që t'jen shumë të kujdesshëm, marrëdhënë se që mund të keme nënat të tyre me pritërit e tyre, kjo është gjë që duhet të kemë tepër kujdes. Pjesa tjetër më e rëndësishme është që mund të kenë zhvendose, mund të kenë ridekorime për sa i përket brenda për brenda shtëpisë, gjë që mund t'i lodhë shumë, por që pjesën e dytë të muajit do të kenë një rilindje, si thua, për sa i përket anësave të sentimentale, gjithë lodhja e pjesës së parë të muajit, pjesën e dytë të muajit mund të kalojë në një shplodhje ose më të themi në një fazë më romantike dhe më pozitive, sepse do të ketë këta zhvillime shumë të mëdha për sa i përket jetës së tyre sentimentale, mund të kenë fillime të reja ose dhe rikthime të ish personave që kanë pasur në jetën e tyre, por që në përgjithësi këto rikthime për shigjetare mund të jenë pozitive. Okej. Pritjapi. Për pritjapin, pritjapi do të ketë shumë ndryshime për sa i përket rrethit të tij të ngushtë, mund të ketë ndryshime në marrëdhënien që ka me motrat, me vëllezrit, me kushërinjt, me komshinjtë të tyre, mund të ketë një zhvillim për sa i përket këtyre marrëdhënieve, mund të zgjerojë rrethin e tij të ngushtë, ose dhe mund të përzgjedhë dhe mund të kalojë një fazë më të shëndetshme për sa i përket personave që i takon për ditë dhe që ka një marrëdhënie më të madhe për sa i përket jetës së tyre të përditshme. Ndërkohë që pjesën e dytë, ajo çfarë do të merren, këta do të jenë me familjet e tyre dhe me zhvendosje, ndoshta me shtëpi, siç e thash, me dekorim, ose mund të kenë ndryshime me vendin ku jetojnë, mund të marrin vendime radikale për të ndryshuar vendin ku jetojnë. Kjo do të jetë shumë e rëndësishme për pritjapin, sepse pritjapi është një nga shenjat e cila i pëlqen të ketë stabilitet. Por çdo ndryshim në përgjithësi mund të ketë edhe për sa i përket karrierës së tyre, prandaj kjo do të jetë pozitive për sa i përket pritjapit. Okay. Ndërkohë që për ujorin, në pjesë e parë muaj do të ketë rritje goca të madhe nga ana e tyre materiale, mund të ketë zhvillime në këtë pikë, prandaj këshilloj që të jenë vërtet të kujdesshëm se mund të kenë shumë shanse që do i trokasin në derë. Dhe ju këshilloj që të jenë të kujdesshëm në mënyrë që të mos i shkasin nga duart. Ndërkohë që pjesën e dytë të muajit do të mund të kenë lëvizje shumë të mëdha, mund të udhëtojnë brenda për brenda vendit, mund të kenë udhëtime të shkurtra apo dhe të gjata, mund të rregullojnë shumë marrëdhëniet e tyre me vëllezrit, me motrat e tyre, dhe mund të kenë një zhvillim sa i përket edukimit të tyre, mund të ndjenë të nevojshme që të zhvillohen nga ana e tyre, si thua, edhe shpirtërore, por edhe të marrë edhe njohuri të reja. E kuptoj. Ndërkohë që për peshqit, shenja e fundit. Edhe peshqit është një nga shenjat e cila do të ketë ndikimet më pozitive. Peshqit pjesën e parë të muajit, ai ndryshimi më i madh do të jetë brenda për brenda vetes së tyre, për sa kohë dielli të vazhdojë të jetë në shenjën e peshqve deri në 20 mars, do të ketë një rritje për sa i përket energjisë së tyre, do të ketë një pozitivitet në lidhje me marrëdhëniet që ka me vetveten, dhe do të fillojë të ketë një rritje në besimin që ka në vetveten, ndërkohë që pjesa e dytë, kjo do t'i bëj akoma dhe më do të kalojë në anë akoma pozitive, sepse do të shikojë një rritje në anën e tyre materiale. Mund të kenë një mund të marrin shumë të mëdhaja parash edhe për nga gjërat që mund të kenë harruar komplet, ose mund të kenë zhvillime përsa i përket anësave tyre materiale për tema, ose më të them për pika të cilat asaj mund të kenë pasur në mendje, dhe të kenë një rritje vërtet shumë të madhe. Gjithsesi, siç këshillova edhe ujorin, nuk këshilloj që të jenë vërtet të kujdesshëm, sepse këto janë shanset të cilat mund të shkasin shumë shpejt nga duart. Dhe duhet të kapen në momentin e duhur. Domethënë, rikthime, këtë fiksuam ne. Një muaj të ndarë në dy pjesë, po themi, me qënëse me 10 ditë që përgjithsisht na i bërë këto kalimet. Në përgjithsi, po. Kujdes shëndetin dhe
më pozitiv nga të gjithë, më duk peshqit. Ky është konkluzioni im. Po, peshqit janë vërtet pozitiv. Edhe pjesën e parë dhe pjesën e dytë të muajit, gjithsesi, të gjitha shenjave këshillojnë që të jenë vërtet shumë të kujdesshëm për ose më them gjithë personave, ju këshillojnë që të jenë vërtet shumë të kujdesshëm për anën e tyre shëndetësore, sidomos mesi i muajit në këtë pikë do të jetë shumë i rënduar, mund të jemi shumë të stresuar për sa i përket anës së shëndetësore. Domethënë, mirë, të kemi kujdes shëndetin. Denisa, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Kënaqësi gjithmonë të të shoh edhe të të dëgjoj dhe të presim në Vila 24 javën e ardhshme, duke të uruar një fundjavë sa më të bukur e një muaj të mbarë gjithashtu. Faleminderit edhe juve. Faleminderit. Mirë. Ne kemi publicitet dhe më pas kemi idën e cila është në kuzhinë, është sistemuar, ka bërë gati pjatat, ka bërë gati përbërësit dhe jemi gati për të gatuar pas hapësirës publicitare.